Në Shqipëri nuk e dim se sa buj mund të ketë bërë, ne po e sjellim për herë të parë, po në Suedi a ka bërë buj ky studim? Duhet dim që në Suedi ka shumë studime që zhvillojnë çdo vit. Suedi është një shtet i cili është i futur shumë në studime të ndryshme, edhe në aspektin e të ushqyrit ka shumë studime, të cilat shpesh kam kundështuar dhe njëri tjetrin. Kështu që nuk është në i qudi, pasaj populli suedez është pak popull i ftohtë dhe në përgjithësi ecën me disa parimet të tjera individuale në përgjithësi se sa nga studimet e përgjithshme. Qartë, po ne i besojmë studimeve zakonisht kur vinë nga vendet nordike me idenë që nuk gabojnë asnjëherë ose janë shumë korrekt, ndryshe nga që mund të ndodhë në vendet tjera. Të pak të ndy nga nutricionistët më të mirë të shkencës e nutricionit kanë shfaqur një farë debati në disa media këtu ose në disa portale për arsye të studimit i cili është për të krijuar një lloj diskutimi. Ky lloj. Kështu që urdhë? Ky lloj studimi po flasim, kanë nxitur debat. Po, kanë nxitur një debat brendshëm midis shkencës së ushqimit dhe personit që e ka ndërtuar, i cili vërtet është një person që është marrë me disa studime. Është marrë dhe me studimet e duhanit, me disa studimet tjera më parë, pra është i vjetër në aspektin e studimeve. Por në disa raste, ky ka qenë shumë i debatuar edhe në studimet më parshme. Altin, pyetja është... Shkencarët e ushqimit që janë shumë të mirë në vendet nordike, por edhe në, po flasim edhe në Danimark, por edhe në Norvegji një shoqate dietologjisë ka hedhur ide të kundërshtimit të këtij studimi, të cilët nuk është mbështetur deri tani ose të paktën thonë hapin idenë që duhet shtuar studime të mëtejshme. Okej. Okay. Altin, pse e morën këtë hap për të bërë një studim lidhur me numrin e këmbës dhe jetëgjatësinë? A ka ndonjë informacion atje? Pra pse nga u mor shtysa? E para ka qenë që janë bazuar në një shkencë që quhet fizionomistika. Duke u bazuar në një shkencë të fizionomistikës, pra të aspektit të fytyrës, lëkurës, të gjatësisë, mënyrës e ecjes, të qëndrimit të personit, të syve, të gjitha këto kanë hedhur një ide të cilat në Suedi janë bërë disa studime, jo tani, por rreth viteve 1990, në 2013 është bërë prapë një studim i ndryshëm për jetëgjatësinë e njerëzit në bazë të aspektit të parit, qëndrimit dhe pozicionimit të tij, pra aspektit të shkencës së fizionomistikës. Kështu që nuk përbën një çudi, sepse Suedia ka qenë nga të parët që ka bërë edhe studimet për duhanin dhe ndalimin e duhanit edhe në ambientet publike. Është bërë testimi dhe në Suedi shumë herë bëhen testime para se të vendosen dhe ligjet europiane ose në botë. Po fizionomistika lidh vetëm numrin e këmbës me jetëgjatësinë, cilat janë këto elementë të tjerë fizionomik? Të cilët lidhen me... Lidhe aspektin e ballit, sa i gjerë është balli, sepse kjo ka lindur nga Leonardo da Vinci faktikisht, si ide, pra mënyra e ballit të hundës, afërsia e syve, gjatësia, trupi... A, mirë, këto janë proporcionet, këto janë... Njëriut, hecja, qëndrimi... Struktura, këto kanë kryuar një ide, sepse vetë Leonardo da Vinci ka hedhur ide në personit që mund të jetonte më gjatë, më i shëndetshëm, më i zgjuar, që kishte një nivel më të lartë inteligjence dhe këto ka qenë disa grimsa që janë marrë dhe nuk është një vetëm ky studim, po unë të them edhe një studim tjetër në 2013, i cili prapë është bërë në vendet nordike apo është bërë prapë në Norvegji në 2009, 2008, 2009, prapë një studim i përafërt. Që lidhte numrin e këmbës me jetëgjatësinë apo një pjesë tjetër të trupit? Kush? Studimi që është bërë më përpara, se thënë është bërë një ngjashëm. Është bërë, jo, studimi është bërë jo vetëm për këmbët, por është bërë thash në aspektin e fizionomistikës në përgjithësi.